po mbret të gjithë shqiptarëve, po ta shpallin shqiptarët, madhe jo vetë Shqipërisë, po të tëra trojeve e viseve shqiptare, prapë se prapë, Ilir Meta nuk do ndjej mirë. Nuk do qëndron të drejtë. Nuk do të ndalë i stunduar i fatin e vetë. Me pakrajsin e ti të pashërushme, me pangopsin e ti të pa shpjegushme, me pagjumsin e ti të pa ngushlushme. Sot ne jemi këtu dëshmitar të një tjetër zarari të madh dhe të kotë. Të dëmshëm e të papranueshëm të presidentit të Republikës. Për cilën arsye në botë presidenti të rejtë vëmëndjët lutëm mos dërërinë në vëndjë. Duhet bashkoj me zjarëvënsin dhe telashin e sa historikë, Sali Berishën. Në përpjekjen e dëshpëruar të këtij fundit për të ridjegur dhe bërë lëmsh Shqipërinë. Për cilën arsye në botë, presidenti Shqipërisë duhet merrë përsipër shkeljen më skandaloze të kushtetutës përmes fshirjes së firmës së tij me vetë firmën e tij. Për cilën arsye në botë, presidenti i Shqipërisë duhet bëjë një trëllus qesharak ka që është paqëna për të justifikuar një budallëk që do të shënohet si rast unikal në historinë e republikave parlamentare të planetit tonë. Ka vetëm një arsye që i shpjegon të gjitha me dy fjalë: Ilir Meta. E gjitha në të rast përfshihet në këto dy fjalë: Ilir dhe Meta. Të kërkosh jashtë këtyre dy fjalëve, shkaqja e kësaj marrëzie antikushtetuese është e tepër. Por sidoqoftë, kjo punë që po bëjmë sot e kërkon që të shpjegojmë shqiptarëve, po dhe miqve dhe partnerëve tanë ndërkombëtar, se si e qysh erdhi puna deri në këtë pikë vlimi në kazanin e jetës sonë politike. Pse u përdor? Keq përdor apo vetë përdor? Pak rëndësi ka kjo. Presidenti i Republikës, duke kapërcyer mbi kushtetutën dhe duke fluturuar për tej kufirit imagjinatës si një plumb qorr, për të vrarë zgjedhjet në mes të fushatës zgjedhje. Dhe pse gjanëm ne nuk e shfrytëzua mundësinë që na dha kjo marrëzi antikushtetuese për të ndaluar fushatën dhe pritur si gomari që të mbi bari ditën kur do t'i mbushej mendja partive të Saliut dhe të Ilirit për të pasur një datë të re zgjedhjesh. Le të fillojmë nga kjo e dyta, se kështu shpjegojmë, besoj, edhe më lehtë, edhe më mirë të parë. Po e fillojmë nga vetja, me që bëhet një përpjekje e madhe, tribun më tribun, kanal më kanal, portal më portal, për të më faturuar mua zgjedhjet pa kundërshtarët kryesorë dhe për ta devijuar krejt logjikën e kësaj që po ndodh, duke e trajtuar si pasojë të kokfortësisë, autoritarizmit, çmendurisë, madje deri edhe të një qëllimi të fshehtë, djallëzor, për të provokuar një konflikt civil në Shqipëri. Dhe po filloj me një pyetje për të gjithë ata që duan të logjikojnë mbi këtë situatë, sa të qartë, a një dhe konfuze. Sa të lidhur me interesat e një grushti njerëzish, a një dhe të pandashme nga interesi kombëtar dhe publik. Sa të kuptushme, a një dhe absurde. Çfarë interesi vetjak? Ngushësisht personal, politik, ka mund që t'jem kaq i patundur dhe i patundshëm nga bindja se kjo s'është koha për asnjë kompromis, po është koha për fushat
dhe për zgjedhjen 30 qeshorë. Këto zgjedhje janë vendore. Partia Socialiste në rang vendor qeverisë thuajse 75% të territorit të vendit dhe drejton thuajse të gjitha bashkitë kryesore. Shumica jonë parlamentare është solide. Dhe mbështetja e saj për mua, për qeverinë, është e palëkundur dhe e palëkundshme. Qeveria ka 1001 probleme dhe çështje për të adresuar. Ekonomia goditet nga ky tension i lartë artificial. Turizmi dëmtohet. Edhe besimi i investitorëve. Qetësimi i situatës, duke shfrytzuar qoftë edhe skandalin e çdekretimit të zgjedhjeve, duket si gjë më e lehtë. Atëherë, për çfarë duhet mua? Personalisht, me që shumë kush preferon të ndrejtohet personalisht. Një dhimbje jo e vogël koke, si ecja në këto kushte jo normale, drejt, për para, në rrugën e 30 qeshorit, kur s'kam asnjë lloj interesi të ngushtë, pragmatist, të kthehem në pengesë për qetësimin e kësaj situate, dhe asnjë pengesë në rrugën e qeverisjes, sikur zgjedhjet shtyhen qoftë edhe në pafundësi.